Mirë, e gjithë vëmendja është, duket se perëndimi nuk është se është shumë mbështetës nga Erdoganit. Po, madje ministri i mbrojtjes pati një akuzë shumë të fortë, ndështet edhe të bashkuara kur tha po përpiqen të bëjnë ngrushteti. Këto janë edhe çik motive nacionaliste, sepse ne jemi një popull më shumë pranë Europës, kurse duhet të kuptosh mentalitetin e Turqisë, dhe Turqia nuk e ka shumë problem të frymen pro perëndimit apo Amerikës, domethënë. Dhe po të hysh me një teori pro amerikane apo pro Bashkimit Evropian, në popullin turk nuk është se bën shumë diferencë. Biles, kjo mund të kthehet në bumerang, siç mendoj unë që u kthy edhe Këllëç Darullus në fushatën, sepse deklaroi që shumë gjëra do i bëj me të, do i bëj me këto, dhe populli turk nuk e përkra shumë këtë politik. Prandaj dhe Erdogan në fakt thosh drejtën ka bërë shumë reforma, qoftë edhe nga ajo ushtarake, nga 15% që kishte pavarësi, ushtarake ka arritë në bazë të rezultateve që thuhet rreth 74-75%, domethënë që është për botën e ushtrisë është një numër shumë i madh, duke e ditë rrezikun ku ndodhet, duke e ditë vendin që ndodhet, vetëm me një ushtri me një teknologji të fortë ai mund të rrinte në këmbë, domethënë. Prandaj kurse këto deklarata që bën ministrat apo figurat kundër perëndimit janë thjesht, mendoj unë, për pjesën zgjellore të popullit, sepse bashkëpunimi. Duke qenë se e njeh mirë, si ka mundësi që, domethënë, populli turk ka këtë qasje, sepse ka një numër shumë të madh emigrantësh, vetëm në Gjermani sa emigrantë turq ka. Ata kanë shkëlqyer edhe në futboll, kanë pasur figura të shquara, pra pse kjo qasje prapë, domethënë, ndjen më të fortë brenda vendit vet, nuk e shohin. Jo, nuk është vetëm kjo, por gjithmonë le të themi refugjatët që kanë ikë nga Turqia në vendet e Europës gjithmonë kanë bërë punë të dorës 2-3, domethënë nuk është se janë vlerësuar ndonjëherë me standardet e vendeve europiane. Ozilin e morin në krah Erdogani. Morin në krah sepse ata janë turqë që luante për Gjermaninë. Ato janë vendi që i ka dhënë Zoti, domethënë, dhe këto ndodhi në gjithë botën, edhe një lojtar nga Afrika kur është shumë i shkëlqyer luajnë për kombëtarën gjermane, domethënë gjithë respektojnë. Por këto është ajo dhe ato kanë përshtypjen që Erdogan arriti për herë të parë gjatë ullheqjes tij që të vazhdonte të bënte mitingje në Gjermani, në vendet e tjera të Europës, pra për ato vetë popullin turk që jetonte atje ishte edhe një si tip krenarie. Prandaj kjo është ajo që mendoj unë që ka një e kuptoj.